juftoj të na ndihnin në leximin e librit Kishat e Shqipërisë. Historia, arkitektura, shekujt nga i 4-ti tek i 15-ti. Me autor profesor doktor Aleksandër Meksi. Sot, dëgjues nderuar, do të lexojmë këto materiale. Kisha e madhe në Mazrek Shkodër, Kisha e Shënkollit Kakariq Lezhë, Kisha e Shën Aleksandrit të Bokjanit në Spiten dhe Kisha e Shën Venerandës në Plan të Lezhës. Kisha e madhe në Mazrek të Shkodrës. Rënujat e manastirit të Shën Sofis të Gentës, të njohur nga dokumentacioni i shkruar, ndodhen në qendër të fshatit Mazrek, pranë varezave të fshatit. Këto rënoja njihen me emrin Kisha e Shatit. Për to, kumtoni pari Ipeni, i cili flet për një kishë të madhe me kambanore, një kapele dhe për rënojat e një ndërtese. Në vendin më të lartë, rruhet në gjendje të mirë një ndërtim në formë kulle, mundet kambanorja, me planimetri katrore dhe që lidhet me anën perëndimore të kishës me apsidë drejtkëndshe. Nga gjendja e sotme e rënojave, mund të gjykohet për të si për një ndërtesë dy kaçe me mure të trasha, me gurë të papunuar në brendësi dhe me faqen e jashtme në dukje të ndërtuar, me gurë të skuadruar, me fugat puthitura dhe me gjurm brezash në brendësi. Në katin përdhesë së saj janë tri hyrje, respektivisht në anën veriore, perëndimore dhe lindore. Dy të parat janë me shpatula, që zgjerohen në brendësi, ndërsa ajo e anës lindore është me patur dhe me një prag në cilin hipet me shkallë. Me interes në këtë portë të fundit janë një relief në pjesën e poshme të shpatullës së djath, ku edhe një gur paraqet një luan me pozën tradicionale me bishtin lart mbi trup, por me kokë si të kalit, si dhe një fragment guri ku është gdhendur pjesë e një gërsheti me shiri të trefisht, të datushëm në shekujt e 9 deri të 11. Në arkitraun mbi port rruhen vrimat e boshtit të portës. Kati përdhes mbulohet me qemer cilindrik me prerje harku të mprecht, me formuese perëndim lindje, nga i cili rruhen në thembrat në muret verjor dhe jugor dhe gjurmët në murin lindor dhe atë perëndimor. Qemeri është ndërtuar me gur çmërçi dhe me gur gëlqëror që këmbejnë çdo 1-2 apo 3 radhë. Në mbarim të qemerit kemi një dhëmzim, ndërsa në anën e jashtme një kornizë të profiluar lehtë. Në katin e sipërm hipej me sa duke me një shkallë të jashtme nga e cila sot nuk ka as edhe një gjurmë, në përportën e ngushtë në anën veriore të mbuluar me hark të ulët. Në këtë kat, pak mbi dysheme, ndodhet në anën jugore një dritare e vogël gati katrore, e mbuluar kjo me hark të ulët. Në këtë anë muri mbaron me fronton, ndërsa çatia duket se ka qenë me strukturë druri. Por vëmë re formën pak të ndryshme të kësaj kulle nga kambanorja e zakonshme, ndarjen e qartë të katit përdhes nga kati i sipërm dhe hyrjen nga jashtë te ky i fundit që të kujton banesat e tipit kull. Mundet që kjo formë të jetë e kushtëzuar nga nevojat për një kalim të lirë drejt e në kishën e madhe. Kisha e madhe ka të ngjitur nanën perëndimore, kambanoren. Nga mënyra e ndërtimit të murit lindor të kambanores dhe lidhja e tij me murin perëndimor të kishës, është vështirë ta përcaktosh nëse kisha është më e vjetër apo e një kohë me kambanoren, apo kur ndërtohet kjo e fundit. Kemi edhe merremetimit në anën juglindore të kësaj kishe. Kështu, muri jugori, cili ndodhet në pjesën në perëndim të portës dhe që lidhet me kullën, është muri zakonshëm me gur të papunuar, ndërsa pjesa e sipërme është me gur të skuadruar. Një gjë e tillë është në favor të tezës së fundit që parashtruam më lart. Nga kisha e madhe, rruhen në një farë lartësie vetëm qoshet verilindore dhe jug perëndimore. Në pjesët e tjera, muret ndiqen me mjaft bëshisi ose janë gati rrafsh me tokën. Gjithashtu, nuk dallohet forma e apsidës, me përjashtim të një muri në anën veriore të saj, dhe që bënd të mendosh se kemi të bëjmë me një apsid drejtkëndore.
për të përcaktuar pamjen e plot të kishës dhe një fazë më të vjetër të saj, për çka nashtyn dhe fragmentet në portën e saj, do të duheshin gërmime arkeologjike të mëtejshme. Jemi të një mendje me botuesit e akta et diplomata, të cilët të identifikojnë në këto rënoja manastirin e përmendur gjatë shekujve të 14-15 Sankta Sofia di Genta, të diocezës së Sardës pra të Shurdhahut, i cili nuk ndodhet në anën tjetër të Drinit. Ky manastir i ndërtuar në shekullin e 14 duhet të ketë qenë një qendër e rëndësishme derisa përmenden abatët e saj, kur emërohen si peshkop të Sardës. Të shohim tani kishën e Shënkollit në Kakariq të Lezhës. Rënujat e pakta të kishës e Shënkollit pas rënimit të saj në vitin 1947 ndodhen në të dalë të fshatit në vendin ku sot ndodhen varezat e ti. Mbetjet e kishës janë të pakta, aqësa nuk mund të flitet për ndryshimet që ajo ka pësuar. Ruhen deri në një lartësi prej afro 1.30 m vetëm muri verjor, i cili është riparuar në pjesë të sipërme, nërsa muret e tjera janë në nivelet e dyshemes. Muret janë të ndërtuara me gurë të papunuar. Nga vizituës të më parshëm, mësojmë se kisha ka qene zgjatur në pjesën e përparme dhe janë bërë mjaft rindërtime. Apsida në anën lindore është gjysëm mrethore. Me rëndësi janë tri pilastrat që ju ngjitën në një kohë më të vonë murit jugor dhe që mendojmë se janë shtuar për të mbajtur mbi to me një sistem harqesh mbulesën me qemer të kishës e cila rindërtohet si pas modelit të kishës së Shën Stefanit të Blinishtit aty pranë dhe duhet që t'i përkas të njëjtës kopra fillimit të shekullit të 14, gjë që përputhet edhe me të dhënat e mbishkrimit të vonë. Për rindërtimin që kisha pson në kohët e vona, gjurmët materiale nuk na thonë gjë, por kjo dokumentohet nga të dhënat historike. Kisha e Shën Lezhrit. Vend ky i njohur i pelegrinazhit në shekullin e shkuar, e njohur edhe në burimet historike që në vitin 1402, ndodhet në majën e kodrave shkëmbore, mbi fshatrat Spiten e Zejmen, bregu i Matës, pre nga Sundon të gjithë fushën bregdetare nga kepi i Rodonit në Shëngjin. Rënojat e manastirit të dikurshëm Benediktin përbëhet nga muri rrethues me hyrjet për në manastir në anën lindore, nga konak të rënduar në një shesh pran tyre, nërsa në pjesën më të lartë, brenda një rrëthimi të veçantë, i cili komunikon me këtë të fundit dhe që ndodhet kisha e rënuar. Kisha ruhen ende në këmbë apsidën me murin lindor, murin verjor dhe atë perendimor. Nga hajati, i cili është ndërtuar në një kohë të dytë, ruhet murin në anën verjore dhe jurmët e të tjerave, nërsa rënojat e hajatit, qatia të cilit me struktur druri, mbulohej me rasa guri. Në kishë hyej me sa duket vetëm nga porta në anën perëndimore të saj. Kjo është embuluar me hark e shkallëzuar nga ana jashtme me arkitrar druri në anën e brendshme. Mbi portë ruhet pjesërisht një nike për ndërtimin e së cilës janë përdorur materiale të vjetra të një kornize të profiluar që siç duket i takon të kishës më të vjetër. Muri verjor i ruajtur deri në lartësinë e plot është i rënuar vetëm pranë qosheve perëndimore dhe asaj lindore. Ai është i ndërtuar me gur të punuar, të nxjerr nga formacione gëlqerore të shtresëzuara. Në pjesën e poshtme janë përdorur gur më të mëdhej, të cilët janë lidhur me llash gëlqereje, me mbushës me rër të imët, të përzier dhe me të trash. Në fugat ka rasa të vogla dhe gur të vegjël. Pjesën e sipërme është ndërtuar me gur më të vegjël dhe me fugat të mbushura keq me llash. Por mendojmë se pjesa e poshme duhet i takoj ndërtimit të parë. Në këtë mur verjor në brendësi është një nike e madhe pak e thellë, e ndërtuar kryesisht me gur çmërçi dhe me një hark gjysmë rrethor po prej çmërsi. Muri lindor së bashku edhe me apsidën pesë faqe, janë ndërtuar me gur të gdhendur, të lidhur me llaç me ngjyrë okër të errët. Duke gjykuar nga këto veçanti, mendojmë se ajo i takon një rindërtimi të vonë. Në brendësi, apsida është gjysmë rrethore, ndërsa mbulesa e saj është e rregullt, çerek sfere, e ndërtuar me gur çmërsi. Harku i saj në pjesën e dukshme është i gdhendur në mënyrë të shkallëzuar.
Përmendja e saj në fillimin e shekullit të 15 tregon se kisha është përpara këtij shekulli. E duke qenë se përmendet si një kishe peshkopatës albanense, gjykojmë se duhet të jetë ndërtuar në shekujt e 12 deri të 14. Për shkak të gjendjes së rënojit të kësaj ndërtese, është vështirë që të dallohet dhe të vendosen në kohë rindërtimet e shumta të kishës, pjesa më e madhe të cilave duhet i përkasi shekullit të 19 ose edhe më përpara. Të flasim tani për kishën e Shën Venerandës në plan të Lezhës. Kisha ndodhet në lindje të fshatit në pikën më të lartë të tij. Ajo njihet nga vendasit si kisha e Shën Barbarës apo Barbullës. Kisha përbëhet nga Naosi dhe një hajat i vonë. Ky i fundit është një ndërtim me tullat shekullit ton dhe që duket se ka zëvendësuar një më të hershëm të cilin na e kumton në vitin 1610 Marin Bici si një hajat i bukur për para kishës. Orsini e quan si më të bukurën e Shqipërisë, nërsa më vonë në vitin 1664 Skura e cilëson si kishë të peshkopatës së Krujës të cilin e ka rëmbyer ajo e Lezhës. Në hajat, ruen dy afreske pas Bizantine në të djathë dhe në të majtë të portës së hyrjes për në kishë, nërsa në brendësi në murin perëndimor, anash hyrjes, janë dy afreske të shekullit të 15 dhe që paraqesin Shën Jakun e Madh dhe Shën Katerinën e Aleksandrisë. Në sallë, hyet nga porta në murin perëndimor nëpërmjet katër këmbë shkallësh. Një portë tjetër është në anën veriore e mbuluar me ark gjysmë rrethor. Salla përbëhet nga një vëllim unik i mbuluar me çati druri dhe me tavan dërrasash dhe që përfundon në anën lindore me një apsid gjysmë rrethore. Salla ndriçohet nga katër dritare të larta dhe të ngushta në anën jugore. Ato mbulohen me ark të rrem të gdhendur në gur të skuadruar, po me gur të skuadruar janë edhe shpatullat e dritareve. Në anën e jashtme, kisha është trajtuar thjesht me mure të rrafshta dhe që përfundojnë me një kornizë prej rrasash guri të nxjera pak ndaj faqes së murit dhe të profiluara lehtë. Muret janë të ndërtuara me gur të çrregull të gëlqëror dhe shtufi, të lidhura këto me llaç gëlqëreje me mbushës të ashpër. Në murin jugor të kishës janë dy radhë të rregullta të vrimave të brezave të drujnë të muraturës. Në murin lindor të kishës del apsida gjysmë rrethore. Ajo nuk ka dritare dhe përforcohet në pjesën e poshtme me një mur. Si në murin verjor, ashtu edhe në atë jugor duken qartë për nga ndryshimi i muraturës fugat e takimit të hajatit të vonë me murin e vjetër të vetë kishës. E po kështu, në anën verjore, ruen gjithashtu pjesë të mureve të një ndërtimi shtes që i është bërë kishës. Arkitektura e kishës paraqitet e thjeshtë si që janë përgjithsisht kishat e kësaj zone. Por, për datimin e saj, jemi nisur nga ndërtimi planimetrik dhe nga teknika e ndërtimit e mendojmë se i takon shekujve të 13-14 duke pasur parasysh edhe përmendjen në shekullin e 16 si një ndërtimi vjetër. Sot, dëgjues të nderuar, nga libri Kishat e Shqipërisë, Historia, Arkitektura, shekujt e 4 deri të 15 të autorit profesor dr. Aleksandër Meksi, lexuam të dhënat për kishën e madhe në Mazrek të Lezhës, kishën e Shënkollit, Kakariq, po në Lezhë, kishën e Shën Aleksandrit të Bokianit në Spiten dhe kishën e Shën Venerandës në plan të Lezhës, pjesa e 31. Dëgjues të nderuar, ju kujtoj se herën tjetër do të lexojmë kishën e Shëngjinit në portin e vetë Shëngjinit, kishën në Kalanë e Zgërdheshit në Kruj, të Planit në Shkodër dhe kishën e Shën Jovanit në Boboshticë të Korçës. Deri atëherë, miru dëgjofshim.